Ai, Dio, Deus, wow. Sa, papo, bajt, me femur, sa, e sot. A e më linka më bu. Pse, që pufet, që ti the mamit unë tani? Që ti the mëj mamit? Ua... Ua... O gruje! Po? Hajde! Hajde e shumë që bëjmë këto, hajde! Që ti the mamit unë tani? Si... A të besone e tani? Sa herët kanë thonë me kujdes? Hik për zote, hik amon. Ku jenë, boj? Hamo. Hajde. Shiva. Ku që është? Si ku kom qenë, shi pra goca, shi qënë boni. Ja pra goca. Goca? E më buro, e shiko, për më pastaj që nuk kanë fëmijët.